Sa i takon, të paktën kështu si ministër i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, por natyrisht dhe angazhimit tim politik, shyqyr që ka male dhe qarku i Tiranës, sepse kryeministri nuk po na lë të marrim frymë, që t'i biem vendit anembanë me gjithë reformat dhe paketat dhe gjithë punët e mira që po bëjmë në funksion të ekonomisë. Dhe jam shumë i lumtur që jam këtu me ju sot për të çelur këtë takim sa i takon paketës maleve. Më duket sikur kam jo një vit, po një muaj në detyrë nga ritmi i kryeministrit dhe nga presioni pozitiv që ditën e parë për paketën e maleve, pra që ditën e parë që kam marrë detyrën ka qenë ku është ligji special për tokat e të parëve, ku është ligji që do bëjë të mundur që të kthejmë diasporën, ku është ligji që të mund të bëjmë të mundur që të gjithë ata që kanë një dëshirë të tillë të investojnë aty ku kanë zemrën. Dhe ky shqetësim nis në fakt nga asetet e fjetura, ato shtet ose pa zot në shumë zona, qarqe, kryesisht në zonat rurale dhe kryesisht në zona ku ka një posedim faktik, ku ka një lidhje me traditën, ku ka një histori të përdorimit të pronës apo të njohjes, të trashëgimisë, të mirënjohur edhe nga banorët e tjerë të pronës, nga shumë individë, qytetarë, familje, por ato janë pa letra. Dhe këtu duhet të theksoj se kush na çon tek, si të themi, vullneti për të pasur një zgjidhje edhe më të shpejtë, bazuar në shembullin shumë të mirë të kontratës me 1 euro për asetet publike që vetëm nga viti 2016 e këtej kanë gjeneruar mbi 5 miliard euro në ekonominë shqiptare në investime nga privat dhe mbi 35.000 vende pune. Brenda 2030-ës këto vende pune duam të shtojmë dhe me 30.000 të tjera. Natyrisht që kuptohet, sytë tona sot janë ke ekonomia e maleve, pse jo edhe ajo e pyjeve. Ka shumë shtete dhe vende që gjenerojnë ekonomi shumë të fortë edhe nga përpunimi i drurit. Duhet mos kemi komplekse sa i takon drurit, pyjeve, nuk flitet për të prerë pyje, flitet për të përpunuar, për të rritur dhe kur ato plaken, për t'i shfrytëzuar ato për të mira në ekonomi, për vlerë të shtuar në ekonominë e vendit. Ne në këtë aspekt jemi shumë mbrapa. Gjithashtu për t'i dhënë një alternativë ekonomisë asaj që kemi kryesoren, që është turizmi bregdetar dhe që është nxitësi kryesor i rritjes ekonomike në vend në vitet e fundit, duke e çuar turizmin e aventurës tashmë përtej brigjeve të detit dhe duke shkuar në zona që janë më natyrisht më të thella në kuptimin e dhe largësisë nga zonat urbane dhe të mungesës së zhvillimit, por që nuk janë larg, dhe që janë në një distancë shumë të arritshme në Shqipëri, pra ku qytetet, zonat urbane, zonat që ne i kemi shumë zhvilluar, i kemi pranë. Ne kemi diell 9 deri në 10 muaj në vit, jo vetëm 3-4, dhe ky është një potencial që ne duhet ta shfrytëzojmë për një eksperiencë edhe më të fortë pra rurale, për një eksperiencë më të fortë turistike të gjithë shfrytëzimit të mikpritjes shqiptare, të shfrytëzimit të gjitha potencialeve tona natyrore, të zonave tona të mbrojtura, ku do të kujdesemi me shumë planifikim dhe me shumë vëmendje që t'ia urisim vlerën dhe jo t'i rrezikojmë nga asnjë prej zhvillimeve për të cilat po flasim. Ku itineraret ekzotike të një Shqipërie unike bëhen edhe më të veçanta, bëhen dhe më tërheqëse, ku nxitja për kthimin e diasporës që i ka braktisur këto zona gjithë këto vite nga mungesa e mundësive, siç e tham, është shumë më e mundshme tani. Këto zona kanë një potencial ekonomik shumë të fortë, siç e tham, kanë një potencial shumë të fortë për punësim, për të rritur turizmin, për tregti, për investime, që nuk mund të çlirohen dot nëse ne do të prisnim një proces gradual të zgjidhjes së çështjes së titujve të pronësisë. Ne trashëguam një kadastër pa harta, pa regjistrime, me regjistra të djegur, me arkiva të shkalafitur, prona të masakruara, me mbivendosje, me krime, pse jo, shpesh me krime të rënda që lidhen edhe me bëmat e komisioneve të kthimit të pronave në shumë prej zonave. Këto të gjitha duan jo vetëm fonde, por duan dhe shumë kohë të gjatë për të sistemuar dhe për të ndrequr në tërë vendin. I gjetëm pa sisteme, me militant, pa kontroll, me pasoja sociale dhe ligjore të jashtëzakonshme, dhe këto do duan në vetvete vite e vite të tjera që të futen në shine. Natyrisht, mungon besimi dhe sot, njerëzit prapë thonë, zyrat e shtetit prapë do na bëjnë lëmsh. Si do ja bëjmë me pjesën e procedurës? Dhe këtu Arbi sot do na ndihmojë për pjesën proceduriale të instrumentave dhe të mundësive që ligji special i paketës maleve na jep për ta kuptuar më mirë se cilat janë mundësitë dhe cila është rruga për ta bërë edhe më të thjeshtë, pra mundësinë për zhvillim dhe për investim në këto zona. Ligji tashmë na jep këto zgjidhje. Tani na takon neve, juve këtu që jeni, kryetarët e bashkive, kryetarët e këtyre entiteteve pra administrative në zonat për cilat ne po flasim, i takon qytetarëve që të interesohen, të aplikojnë dhe të ecim të gjithë së bashku për jetëzimin e projekteve, të japim paketës maleve sukses plot, duke i marrë asaj çdo avantazh që ajo na jep për të krijuar atë mundësi pra të shtuar në raport me këto zona dhe në raport me atë që ekonomia jonë ka shumë nevojë, si në aspektin e zhvillimit të investimeve, por dhe në aspektin e kthimit të njerëzve të forcës punëtore dhe të rigjallërimit të gjithë këtyre zonave në funksion, siç e thash, edhe turizmit, por edhe të shumë aktiviteteve të tjera. Së pari shumë faleminderit të gjithëve që mblidhemi për të diskutuar një ndër ndoshta gjërat më interesante në raport me zhvillimin e turizmit, po jo vetëm turizmit në zonat malore. Do të fillimisht ndaj nja 2-3 numra që besoj që janë interesante. Së pari, vitin që kaloi në Shqipërinë e vizituan, kjo është një çështje që kemi diskutuar 12 milion turistë, të cilët shpenzuan më shumë se 5 milion euro në të ardhurat në Shqipëri. Prej tyre 30% u shpenzuan për restorante, bare, pra për pjesën e kulinarisë. 35% u shpenzuan në hoteleri, 20% shkuan për shpenzime kryesisht bujqësore, përqind e miliard, 5.5 miliard. Më falni, 5.5 miliard, 20% për bujqësi dhe 15% transport. Turizmi ka qenë një ndër ato elemente e cila ka mundësuar që të ardhurat që nga turizmi janë shpërndarë në mënyrë shumë demokratike, shumë kapilare në gjithë ekonominë shqiptare. Por teksa janë shpërndarë në mënyrë kapilare në ekonomi, nuk janë shpërndarë detyrimisht në mënyrë kapilare në gjeografi. Një pjesë e madhe e këtyre parave janë shpenzuar në zonën perëndimore afër detit, dhe kryeministri ka pasur vazhdimisht një kërkesë që të gjejmë të hapim mënyrën se si ky turizëm dhe këto të ardhura të lëvizin në drejtim të maleve dhe në zonën më të mëdha, më të gjerë dhe më të madhe të Shqipërisë. Do jap dy numra prapë që besoj janë interesante për çështje. Himara i ka sot të ardhurat e veta për frymë si bashki 72.000 lekë për banor. Kavaja, gjithashtu në Bregdet, i ka 24.000 lekë për banor. Ndërkohë që zonat malore, si për shembull Mati, i ka 5.000 lekë për banor, Fusharrëzi 4.000 lekë dhe Puka 4.000 lekë. Që do të thotë, është e qartë dhe nga të ardhurat e veta që një pjesë e madhe e të ardhurave që vinë dhe nga turizmi janë të përqendruar në zonën pranë Bregdetit. Ndaj paketa e maleve kërkon synon të zgjidhë një seri problemesh që kanë të bëjnë me mundësinë për të zhvilluar, mundësinë për të investuar dhe veçanërisht për problemin që banorët e këtyre zonave kanë në lidhje me çështjen e pronësisë mbi territorin. Do shpjegoj shkurtimisht procedurën, se besoj se është një gjë e cila ndihmon gjithë qytetarët, po dhe kryetarët e bashkive që janë prezent. Si fillim, çdo bashki e cila ka një zonë malore ka të drejtën të propozojë shpalljen e një zone si zonë zhvillimore me prioritare, zonë zhvillimi. Këtë bashkia e bën bazuar në vlerësimin e saj për territorin më të mirë që mund ose territoret e ndryshme brenda bashkisë që mund të marrin këtë status. Më pas ky status pasi verifikohet kalon në një vendim Këshillit të Ministrave duke i dhënë një zone të caktuar këtë status posaçëm. Më pas çdo person i cili brenda kësaj zone ka një territor të cilin ai posedon apo e ka me pronësi dhe kërkon të zhvillojë brenda kësaj zone, i bën kërkesë bashkisë për të marrë statusin e poseduesit jo pronar. Që do thotë është një person që unë e kam këtë pronën, e posedoj, po nuk jam pronar. Bashkia bën një seri verifikimesh në raport me sa është ky person ka lidhje me këtë pronën, është pronë familjare, është pronë historike, çfarë thon fqinjët për këtë situatë, brenda një periudhe 30 ditore. Më pas bën një shpallje për dhënien e statusit ndaj këtij personi. Kjo shpallje zgjat për 45 ditë dhe nëse një person ka një shqetësim në raport me këtë çështje, ai mund ta thotë që un kam një shqetësim, jo jam unë pronar apo ka një çështje që ka të bëjë me pronësinë e këtij dokumenti, në atë moment procesi ndalohet dhe rikthehet prapë për të pasur mundësi të derisa të zgjidhet ky problem. Nëse kalohet dhe kjo fazë, Më pas, në këto kushte, bashkia merr një vendim, merr vendim Këshilli Bashkiak për t'i dhënë këtij personi statusin e poseduesit dhe pronar. Me këtë status në dorë, personi shkon pranë Këshillit Kombëtar të Territorit dhe merr lejen e zhvillimit për të ndërtuar një objekt. Me lejen e zhvillimit të marrë, pra ku ka brenda logjikën dhe idenë e çfarë është gjëja që do të zhvilloj, më pas bëhet regjistrimi i këtij statusi në ASHK dhe jepet mundësia që të ketë dhe një dokument që e vërteton këtë status të posaçëm të këtij personi. Dhe pasi ka marrë lejen e zhvillimit, i lind e drejta të shkojë pranë Ministrisë së Ekonomisë dhe të kërkojë të drejtën për ta blerë me 1 euro këtë pronë dhe të bëhet pronar i mirëfillt i kësaj prone. Dhe me lejen e zhvillimit dhe me dokumentin e blerjes, ai ka mundësi me pronësisë, ka mundësi të bëhet pronar, të marrë lejen e ndërtimit dhe të zhvillojë të vijojë më pas me potencialin e zhvillimit. Në thelb, ky ushtrim na zgjidh një problem sistematik të pronave në një pjesë të madhe të zonave malore, duke dhënë mundësi njerëzve, qytetarëve që janë pronar të mirëfillt praktik dhe në faktik të këtyre territoreve, të bëhen personat që nxisin zhvillimin në këtë territor, duke krijuar pikërisht atë qëllim që patëm kur e nisëm diskutimin, çuarjen e turizmit drejt zonave malore dhe shpërndarjen e këtyre të ardhurave që po vinë dhe do vijojnë të vinë nga turizmi drejt zonave malore. Gjithashtu, për 500 aplikantët e parë në këtë proces, paketa e maleve ofron dhe një seri avantazhesh financiare, pra taksën e ndihmës infrastrukturë, taksën e pasurisë paluajtshme, TVSH-n, tatim mbi të ardhurat, gjitha këto për këto 500 aplikantët e parë në këtë proces do jenë të liruar dhe nga këto taksa, duke incentivuar dhe më tej mundësinë që të zhvillohet eksaktësisht në ky lloj turizmi dhe ky lloj zhvillimi në zonat malore. Kështu që ky ishte pak a shumë e shpjeguar paketa, sigurisht ne kemi edhe një seri dokumentash të shkruar që ta bëjmë këtë gjë dhe më të qartë. Faleminderit. Mirë, shumë faleminderit edhe në radhë parë falenderoj familjen Hysaj për mikpritjen këtu. Është një nga pikat e bukura të zhvillimit të agroturizmit, edhe sa herë që vi, përveç kënaqësisë mikpritjes shumë njerëzore, shoh edhe ndryshime që e përmirësojnë edhe e zhvillojnë më tej këtë territor në respekt plot të natyrës, edhe madje në shfrytëzimin e natyrës së mbrojtur për të rritur edhe vlerën e ofertës që kjo pikë e rëndësishme e zhvillimit të agroturizmit në qarkun e Shkodrës ka. Ne sot këtu jemi për të dhënë disa informacione më konkrete lidhur me një ligj tani më, një nisëm e kthyer në ligj me emrin Paketa e Maleve, që është një ligj i cili synon, dhe unë besoj që ja del, të kapërcej pengesat e panumërta dhe një vonesë historike në zhvillimin e pronës në territoret malore dhe posaçërisht në ato territore ku pronarët e ligjshëm, pronarët me zakon, me drejt, nuk e kanë pranuar 7501-shin dhe kanë këmbgulur që toka t'ju njihet e ndarë siç ata janë dakordësuar me njëri tjetrin, duke u kthyer praktikisht në kufit e paracaktuar nga të parët e tyre. Ne bëm një përpjekje të ndërmjetme që ishte ligji 2020, i cili ka avantazhet e tij, por edhe ai ka shfaqur problematika që lidhen me faktin që një pjesë e banorëve të interesuar për tokën janë këtu, një pjesë tjetër nuk janë këtu, duhet të dakordësohen të gjithë bashkë etj etj dhe kjo ka vonesat dhe hallkat e veta të vështirësisë. Ndërkohë që paketa e maleve është nuk është një paketë që adreson çështjen e pronës në tërësi, por është një paketë që adreson ëndrrën edhe dëshirën për t'u kthyer tek toka e të parëve, qoftë nga qyteti, brenda për brenda Shqipërisë në fshat, qoftë nga jashtë në fshat, përsëri, pra nga jashtë Shqipërisë. Dhe për të investuar aty, kursimet ose fondet e marra me kredi, dhe për këtë arsye kemi vënë dispozicion dhe një linjë të re komplet financimi nga Banka e Shqipërisë, është 250 milion euro në bankat e nivelit dytë, me një garanci 70% të kolateralit nga shteti, që kush dëshiron mund ta përdor pikërisht edhe për këtë paket. Mund ta përdor për agroturizëm, mund ta përdor për agropërpunim, mund ta përdor për çfarë do qoftë që ka të bëjë me investime në territoret rurale, malore ose edhe gjysmë malore të Shqipërisë. Atëherë, cila është logjika e kësaj pakete, e shpjegoi pak Arbi, logjika e kësaj pakete është që faktikisht pronarëve që quhen posedues faktik, se poseduesit faktik kemi parasysh pronarët, nuk kemi parasysh zaptuesit, që të jemi shumë të qartë. Poseduesit faktik që nuk kanë letrat, dokumentat e pronësisë të regjistruar. Janë shumë, edhe janë të dëshiruar që të investojnë dhe janë shumë në të gjithë zonën e veriut, por ka plot edhe në jug, ka plot edhe në territore të thella edhe në Shqipërinë e Mesme. Por, nga ana tjetër, ajo që është e padiskutueshme është që nuk ka një pikë të Shqipërisë, nuk ka një 100 metrësh katror në Shqipëri, kudo qoftë që të vësh gishtin, edhe në fund të botës, kur i thon fjalës, ku të mos jetë e mundur që të bësh sukses nëpërmjet pikërisht agroturizmit. Ku të mos jetë e mundur që të hapësh një derë dhe të sjellësh njerëz tek ajo derë, pavarësisht infrastrukturës madje, për të shijuar çfarë ti ofron, çfarë natyra aty ofron, çfarë tradita aty ofron. Dhe sot ne mund të flasim bazuar në shembuj. Sot ne nuk flasim më siç flisnim në fillim kur vum gurët e themelit të kësaj industrie, të kësaj dege të industrisë të turizmit që nuk ekzistonte fare në Shqipëri, ishte inekzistente. Sot kemi shembuj plot. Dhe nuk kemi këtu shembullin thjesht këtu ku jemi, sepse prap këtu jemi në Ulësirë, jemi afër liqenit, afër qytetit e tjerë e tjerë. Po kemi shembuj ekstrem, siç është edhe shembulli i Marianës Neomalësores, që është një shembull ekstrem, se si në një pikë ku normalisht asgjë nuk të të rri, mund të rrish edhe mund të bësh sukses, edhe mund të bësh sukses jo vetëm kombëtar, por ndërkombëtar, me konceptin edhe me dedikimin që ke. Kështu që ideja është që cilido qoftë që e ka pronën dhe që nuk ka sherr me kufitarët, mund të marri nga këshilli bashkiak një vërtetim që po, ky ose këta, kjo familje, ose ky grup familjesh, nuk ka rëndësi, zotërojnë këtë pronë. Dhe me këtë vërtetim nga këshilli bashkiak, është e mjaftueshme për të disponuar një leje. zhvillimore dhe mbi bazën pastaj e asaj leje zhvillimore për të lidhur një marrëveshje me Ministrinë e Ekonomisë, duke paguar vetëm 1 euro dhe faktikisht për ta regjistruar pronën në momentin kur përfundon investimi, jo përpara. Pra nuk mund ta marrësh edhe ta regjistrosh pa bërë gjë. Duhet të investosh. Në momentin kur e mbaron investimin, ti e merr dhe e regjistron. Dhe çdo gjë që mund të lindë më pas në aspektin e një konflikti, është barrë e shtetit, nëse lind. Por normalisht situata, se po shoh një mikun tim këtu që është një protagonist i transformimit të Thethit, situata për shembull e Thethit, ku në një periudhë kohe të caktuar janë bërë zhvillime pa leje në prona legjitime, pra aty ku realisht kanë pas pronën, dhe ku nuk është prodhuar konflikt për shkak të kësaj, tregon qartë që në përgjithësi mjafton syri i Këshillit Bashkiak dhe i administratës bashkiake për të verifikuar jemi në kushtet e një trashëgimtari të ligjshëm të asaj prone apo jemi në kushtet e një mundësie për konflikt. Dhe kjo procedurë është shumë, shumë e thjeshtë. Faktikisht është njësoj si të jesh pronar edhe të kërkosh leje për zhvillim. Ka dhe një gjë tjetër ekstra që është bërë jo pa qëllim, që 500 aplikantët e parë në momentin që do hapet thirrja, dhe thirrja do hapet në momentin kur bashkitë do kenë depozituar në Këshillin e Ministrave nëpërmjet Ministrisë së Ekonomisë, do kenë depozituar nëpërmjet Ministrisë së Ekonomisë, mos gabohem, por të O, po, nëpërmjet Ministrisë, akoma më thjesht, se Ministria e Ekonomisë ka burokraci. Përmes Ministrit të Shtetit për pushtetin vendor, do kenë depozituar hartat ku do të bëhen këto zhvillime si fillim, dhe mbi bazën e këtyre hartave do hapen thirrjet, pra do hapet rruga dhe 500 aplikantët e parë do kenë 10 vjet pa asnjë lloj detyrimi ndaj shtetit, përveç kuptohet sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit e tyre. E vetmja gjë. As taksa, as TVSH, as gjë, 10 vjet. Një incentiv, një incentiv që nuk e ka asnjë vend. Dhe që, me thënë drejtën, e kemi bërë dhe pak me shtrëngim me FMN-në e ku di unë, sepse është një përjashtim total nga çdo gjë. Por besoj që ja vlen dhe besoj që në momentin që kemi 500 parët dhe fillimi i realizimit të këtyre 500 agroturizmave të parë, pastaj të tjerët vazhdojnë normalisht me të njëjtën metodë, por do vazhdojnë të kenë atë barrën fiskale njësoj siç e kanë agroturizmat sot normalisht me TVSH-në 6% dhe me taksa shumë të ulta për hir të vërtetës. Tani keni parasysh që në vitin e kaluar ka pasur 5.5 milion vizitor në parqet kombëtare, që është një shifër e jashtëzakonshme. 5.5 milion vizitor në parqet kombëtare, që ne i kemi të matshëm tani më, sepse nuk janë si dikur, po janë të matshme. Një pjesë e parqeve janë me bilet, një pjesë e parqeve janë me instrumenta që pikërisht për të matur flukset, dhe do të thotë që 5.5 milion janë faktikisht potencialisht klient të një rrjeti agroturizmi që gjendet aty rrotull. Se gjëja, gjëja që do të donin, një pjesë e tyre, në mos gjithë, do të ishte që ta vazhdonin ditën diku aty rrotull dhe të shijonin diçka më shumë se sa të ktheheshin prapë andej nga kanë ardhur. Dhe ajo që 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 është akoma më interesante është që 1.3 milion janë qarkun e Shkodrës. Në zonat e mbrojtura të qarkut të Shkodrës është shumë. Dhe rritja në krahasim me 2023-shin është goxha e madhe, ndërkohë që rritja në krahasim me 2022-shin është eksponenciale. Pra Shkodra është hapur edhe është bërë destinacion, ka shumë më tepër potencial, nuk diskutohet. Po në qoftë se në qarkun e Shkodrës që ka gjithë këto territore fantastike malore, do të ndiqet shembulli i Thethit, do të ndiqet shembulli i disa investimeve shumë të bukura që janë bërë në Malësinë e Madhe, do të ndiqet shembulli dhe i ndonjë investimi të bukur që është bërë në Vaun e Dejës. Do të jetë vërtet bekim i madh për Shkodrën, por do të jetë do të jetë bekim i madh dhe për ata që do ta marrin përsipër këtë dhe që mos rrinë andej jashtë që të punojnë për tjerët, apo që punojnë dhe për vete, po edhe një kafe me shije nuk e pinë dot atje, edhe për të bërë një muhabet duhet të presin ditën e diel, edhe për ta gjetë tavolinën e muhabetit duhet të bëjnë 2 orë me shku e 2 orë me ardhë. Domethënë i bi jo me shku për të bërë muhabet, po me shku në boks. Se kështu janë distancat dhe kështu është. Pa harruar që koha më e bukur atje është kështu. Kështu që nuk besoj se ja vlen gjithë kjo, gjithë kjo gri e madhe në jetën jashtë punës, thjesht dhe vetëm për të qëndruar atje dhe për të punu. Ndërkohë që duke ardhur, duke investuar dhe duke punu këtu, e ka treguar historia e këtyre njerëzve. Unë isha dje kur u kthyem, pardje kur u kthyem nga Gjirokastra, në Tepelen, tek ajo ai ndërtimi hoteli që ka bërë një emigrant i kthyer nga Londra, ishte plot, plot, shiu jashtë, njerëzit brenda. Plot. Dhe po të pyesësh atë, e tregon, e tregon vetë ai se sa i lumtur është që ka marrë vendimin të kthehet në Shqipëri edhe të investojë kursimet e tij në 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 Shqipëri. Ë tjetra që që dua të të nënvizoj për pa ju marrë shumë kohë është që agroturizmi dhe zhvillimi i këtij rrjeti do të stimulojë shumë prodhimin, po prodhimin e cilësisë së lartë, prodhimin bio, prodhimin e kushtueshëm. Dhe nëse sot agroturizmat janë, si të thuash, një ofertë më e lirë, me hyrjen në Bashkimin Evropian do jenë një ofertë luksi. Nuk do jenë hajde se po shkojmë të hamë pula në fshat. Do jenë një ofertë luksi, siç janë në të gjitha ato zona të Italisë, apo të Austrisë, apo të Francës, apo të Gjermanisë, ku është shumë e vështirë të gjesh vend e para dhe e dyta është vërtet një ofertë speciale, sepse të ofrohet një moment jashtë rrëmujës, jashtë rrëmetit, edhe në mes natyrës, edhe me gjithë ato gjëra që nuk i gjen më dot në jetën e përditshme të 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 qytetit, përveç se në shtëpi. Ëm ndërkohë që që po ashtu duke zhvilluar këtë. këtë lloj ekonomie, do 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 të hapet rruga për të zhvilluar dhe produkte eksporti bio, për shembull, në disa pika tani prodhimet e vajit të ullirit të agroturizmit kanë filluar të shesin jashtë si prodhime speciale, jo si prodhime në masë. Këto normalisht duhet t'ju vlejnë të gjithë atyre që janë në dilemë dhe besoj që shembujt e shumë, ne kur kemi nisur këtë përpjekje nuk kishim një ose dy agroturizma, po faktikisht sot kemi afro 250 të tillë. Dhe një pjesë e madhe janë mbështetur nga qeveria nëpërmjet programeve të AZHBR-së, një pjesë tjetër janë bërë vetë. Ne do vazhdojmë mbështesim dhe besojmë që kur të kryhet dhe kjo 500-ja që kemi paraparë, atëherë do të jetë shumë më e lehtë për të ecur, edhe do të jetë shumë më e lehtë për bankat për të financuar. Por sot që flasim, bankat kanë këtë instrument në dorë që e kemi siguruar me Bankën e Shqipërisë. Dhe sot që flasim, kredia për të zhvilluar një ndërmarrje të vogël dhe të mesme ku fusim këto agroturizma është nën 3%. Një kredi nën 3% me një kolateral të mbuluar në 70% nga shteti dhe më pas ne do shohim dhe instrumenta të tjerë. Kemi kaluar edhe projekt ligjin e Bankës së Zhvillimit, më në fund do kemi bankën tonë të zhvillimit, që do të jetë në dispozicion pikërisht të gjitha atyre sektorëve dhe të gjitha atyre sipërmarrjeve që nuk janë dhe aq lehtë të financueshme nga bankat tregtare që duan fitimin sigurt, dhe një bankë zhvillimore për të nxitur financimin dhe investimin në sektor që fillimisht mund të kenë risk më të lartë ose fillimisht mund të kenë nevojë për shumë më tepër kohë për të bërë interesant për bankën. Këto ishin ato që donim të ndanim sot. Sigurisht që paketa e maleve ka nevojë për promovim, ka nevojë për informacion dhe mbi të gjitha ka nevojë që tani institucionet, dhe në rastin konkret bashkitë dhe qeveria, të tejkalojnë gjithë të procesin e bërjes gati të gjithë atyre territoreve ku do të bëhet fakt kjo paketa. Një nga arsyet që është menduar kështu që mos lihen gjithë ku ka mal, hajde, është edhe për të krijuar balancë me zonat e mbrojtura, por natyrisht që kjo do të jetë në çmimin e bashkive, e kryetarëve të bashkive. Ata dinë edhe ku janë kërkesat më intensive, dinë edhe ku janë përqendrimet më interesante, dinë edhe çfarë ka me diasporën si kërkesa konkrete, edhe t'i japim një shtytje dhe ta promovojmë, edhe ta realizojmë dhe të bëjmë që në 4-5 vitet e ardhshme të kemi një rrjet agroturizmash që do të sjelli shumë më tepër turistë në male, por jo thjesht në numër, sepse sot ka shumë turistë në male, por shumë më tepër turistë që shpenzojnë më shumë në male. Kjo është ajo që duhet të realizojmë, që gjithë përpjekja është si t'i bëjmë të lënë më shumë lekë në Shqipëri. Shumë faleminderit. Tani nëse ka një pyetje nga protagonistët e Jepi çik ti ta thy akullin se është mësuaj, jepi çik. Po, fiks. E di edhe Gresi se kush është ai që duhet t'japi mikrofonin. Përshëndetje gjithë. Faleminderit zoti kryeministër. Për A ka mundësi të thush se, një minutë, se shyqyr që të kam këtu dhe je live, ka mundësi të thush që se më kanë bërë barsaleta këta këneta, që më tregosh historinë e atje në Theth që i çoni lek njerëzve që keni jashtë? A ka mundësi ta thush? Po, është vërtet. Jo, tregoj, jo, tregoj tamam, tregoj. Atër ne kemi njerëzit tanë, kemi vëllezërit edhe kushrit, si janë në Gjermani, në Itali edhe në disa vende të Evropës. Edhe për momentin jemi të lutë, ju thonë, hajde një këne, se s'mu nimoj ma me t'ardhna nga Shqipëria, se keni mundësi me arë me i ba këto. Për në zhvillimin, unë po flas për Thethin, ne para shumë vitesh ishim 20 familje si kishim nis si turizm, me bujtina, me shtëpijat si në kanë trashëgimuar nga familja. Kurse tani jemi ba mbi 300 familje si janë kthyer nga gjithë bota, nga gjitha qytetet edhe janë ba pjesë e vendit për të zhvilluar turizmin. Në e para herë, se tani kush di ç'do të thonë, ç'do thonë për ty tani. Mo përgatitu, po s'ka problem për ty reklamë është punë e madhe fort ti. Po e para, Thethi është një fshat shumë i largët në thonjza, por jo dhe i afërt. Dhe është fshati me numrin më të madh të të rinjve që unë kam pa ndonjëherë në Shqipëri. Do me thënë në Theth, ti mblidhesh me njerëz edhe aty 90% janë të ri. Dhe çfarë janë ata të ri që janë aty? Janë pjesa më e madhe sipërmarrës. Të gjithën gjë kam pa edhe në Sarandë, po gjithsesi Saranda është më shumë, si tush, e populluar e tjerë e tjerë. Në Theth, të vajza, djem, gra, burra që janë kthyer ose nga Tirana, kanë hik nga Tirana, kanë shku atje, ose nga jashtë, edhe që praktikisht kanë ndërtu atje një destinacion që është destinacion ndërkombëtar. Dhe tani kanë ambicie të bëjnë investime të tjera, shyqyr u zgjidh dhe problemi i regjistrimit të pronave, të shtëpive, se i kishit pa regjistrume, tani ata mund t'i përdorin edhe si kolateral. Besoj që këtë linjën e financimit të Bankës së Shqipërisë mund ta përdorni me shumë lehtësi. Dhe tjetra që është shumë e rëndësishme është që pagat në Theth, kjo është pak po e sigurt, janë më mirë se sa pagat në Greqi. Dhe jo vetëm kaq, po përtej kësaj, të gjithë ata që shkojnë dhe punojnë në Theth për pjesën e shërbimit, e kanë falas qëndrimin, pra fjetjen, ushqimin nuk diskutohet dhe pagën. Dhe pagën. Pra, në Sarandë, njerëzit që shkojnë për të punuar në turizëm, ikin në fund të sezonit me 30-40 mijë euro në xhep. Pa asnjë ekzagjerim. Sepse janë pagat mira, janë bakshishet e tjerë e tjerë. Kështu që është shumë pozitive kjo gjë për ata të cilët qëndrojnë në një kohë më të gjatë. Dhe kur them fundi i sezonit, kam parasysh një shtrirje të gjatë kohe. Kurse ata që janë në një kohë të shkurtër në sezon, përsëri dalin me një fitim që nuk e kanë në vendet nga ku e shohin Shqipërinë, sikur është vend që nuk shkohet, nuk punohet, nuk bëhet e tjerë e tjerë. Ja pak ti, është një nga Mirdita këtu, nuk e njeh ti këtë, jepi çik. Është një demokrat nga Mirdita. Faleminderit zoti kryeministër. Jo, no, jo, e ka vështirë me u ngrejt, se është demokrat, po. A mor çohu, mor burrë. Ky është, ky është një nga pionerët edhe nga protagonistët më të shkëlqyer të botës së verërave. Edhe të botës së re të verërave shqiptare, që tani kanë filluar të bëhen gjithmonë e më të kërkuara, edhe është kantina e Arbrit, vera e Kallmet, tashi këtë reklamë ti mund ta ti nuk e pagushe dot në asnjë televizion, kështu që mos u mos u streso. Ndjehem vërtet i privilegjuar që jam sot këtu për të parë pjesë në këtë nismë. Ngreje çik zonin, mëse nuk e ke kaq të ulët zonin. Këtë nismë të qeverisë e kam që në momentin që është lançuar si nismë, të jem i sinqertë, e kam ndjek herë mas here, jam i interesuar, jam mbështet, kam mbi 20 vite që kam një aktivitet agropërpunues të në vreshtari dhe agropërpunim të verave. Eksportojmë, jo koincidencë, po dhe sot kam bërë një eksport për Gjermani. Eksportoj në Amerikë, eksportoj në Gjermani dhe disa vende të Bashkimit Evropian. Në pra, jam edhe në pragun e hapjes së një strukture agroturistike në Mirditë, në Rrëshen. Është një strukturë, jam mbështet nga projektet, nga fondet e Bashkimit Evropian dhe nga ASHPR-ja. Jam në përfundim, besoj për 20-25 ditë është struktura e gatshme për shërbim. Ajo që doja dhe jam ndoshta i ashtu për këtë pjesën e paketës, Mirdita është një territor që është një territor shumë i hapur, është shumë i hapur, me shumë pak banorë nëpër zonë, dhe bën infrastruktura bën të pamundur hapjen e aktiviteteve të tilla. Janë, domethënë, me mbështetjen e një austriake, është një Mariana Graf që ka bërë një punë të jashtëzakonshme në promovimin e turizmit Mirditë. Por turistat vinë, dalin maleve, siç thatë e theksuat dhe ju zoti kryeministër, por duhet shërbim. Dhe atje mungon shërbimi. Kemi ca zona shumë të mira, mund të them, edhe se krahasohen edhe me zonat e mbi Shkodrës, Thethit e tjera, që është Oroshi i Mirditës, një ndër zonat me shumë histori. Me shumë histori dhe një ndër zonat e mira është pjesa e rruga që shkon për Lurë, por infrastruktura mbase duhet menduar dhe duhet Po rrugën e Lurës e kemi vënë në E, vijë. rrugën e Lurës e di. Pjesa e Oroshit, do të thoj, është në 100 fshatrat, është promovuar, është propozuar, domethënë, dhe është pranuar në 100 fshatrat atje dhe mendojmë dhe shpresojmë shumë, di që janë shumë aktorë të interesuar për të investuar atje. Por për arsye të infrastrukturës, me thënë të drejtën, është e pamundur. Unë kam negociuar shumë me bashkinë, kam ofruar dhe ndoshta edhe mundësi financiare për të bërë një projekt për rrugën e aq rrugë sa është ajo pjesa e historike e fshatit të Oroshit edhe të Nënshetit, ndoshta edhe për një bashkëfinancim me bashkinë për të bërë një projekt për t'u sjellë. Shpresojmë që në kohën e duhur, kur të jetë mundësia, të të marrë rrugë. Me që jam prodhues, do më lejosh dhe Ministri i Ekonomisë është këtu, një sugjerim. Shteti, qeveria i jep para për agrobiznesin. Nëpërmjet fondeve të ndryshme, siç janë projekte të ndryshme IPARD dhe buxheti i fondeve të qeverisë shqiptare. Ne si prodhues, nuk them për veten time, unë flas besoj në emër të gjithë prodhuesve shqiptarë. Nuk mund t'i vesh kusht. atij që e ka financu vetë një biznes, siç është ky biznesi këtu. Por atij biznesi që qeveria e financon, e lehtëson me taksa, siç e përmendët dhe ju, e lehtëson me taksa, e lehtëson, duhet t'i japi t'i ve edhe një pikë, dhe kjo është për ju, zoti Gonxhe, një pikë që 50, 30, 40% të produkteve t'i ketë shqiptare. Jo të mia, asnjë mos të marrë, po të marrë produkte shqiptare. Pra unë para 3 vitesh, po e them këtë, në Valbon asnjë restorant nuk kishte verë shqiptare. Sot 70% kemi arrit që të futet verë shqiptare. Mi pra, po e keni arrit sepse e keni arrit, jo se i kemi vënë në kusht, pra është një se Jo. ku do ta gjeshin verën në Valbon ata. Jo, unë them për ato që financohen, mbështeten nga E shteti. kuptoj, e kuptoj, po Këto që financohen, mbështeten ti vesh dikush. Shiko, unë Jo kusht, më fal. Unë jam socialist, por nuk jam nga ata socialistët që besojnë shumë ke ndërhyrja e shtetit në çdo gjë. Unë besoj që ë produkti i mirë shet veten e vet. Edhe juve tani për shembull, edhe jo, ju patjetër kantina juaj, po dhe disa kantina të tjera, se unë e njoh dhe verën se e pi 33.000 euro, e ke parasysh se çfarë njohje të verës kam. Realisht keni bërë kapërcim epokal me verën dhe praktikisht bile bile se desha se, po ta them se një natë një që ka një dyqan vere në Tiranë, e ke edhe në Facebookun tim, po deshe me pa, u anku se më tha këta të vendit tha, e kanë përmirësuar shumë dorën, po e kanë rritë shumë çmimin. Do me thënë, sipas ti, në Tiranë, nuk e di. Se, si, Nuk besoj. Nuk e di. Nuk e Po, besoj. Unë e Nëse kjo është një- besoja që e thoni ju, por nuk e besoj se Kjo është një ide që ne do ta shohim, mund me de, unë nuk besoj ke detyrimi, e di pse s'besoj jo ke kusht, detyrimi? Jo, më fal, jo kusht. E di pse s'besoj, se Thjesht- se çfarë do ndodhi? Do t'i thush do ta shesë do kesh 40% produkt shqiptar, okay. Pastaj do ta kontrollosh. Kur ta kontrollosh, do t'i sjellësh inspektorët. Kur të vinë inspektorët, do duhet që ata t'i provojnë produktet vetë. Masi të provojnë produktet, do duan edhe në i, do duan edhe në i shpenzim për rrugën. Se e thash, Edhe nuk masi, mendoj se po edhe po s'ishte infrastruktura mirë, do kërkojnë edhe në i shpen-, do kërkojnë edhe në i gjobë për dhimbje koke, kështu që kurse me incentiva po, mund të jetë varianti me incentiva që do keni këto incentiva nëse shisni produkte shqiptare. Por ajo që është pak po e sigurt, besoj që e ke pa dhe me agroturizmin tatë, se të lash në kom, po shqyqyr se demokratët të rrinë një herë në kom, se ngelëm ne në kom të i bëjë zmet demokratëve. Besoj që e ke pa ose që vetvetiu momenti që ti ke atë agroturizëm atje, unë do vi ta shoh, se më kanë thonë që ke bërë gjë fantastike. Patjetër që kjo do stimuloj edhe të tjerët rreth e rrotull, se ty do stimuloj ti shkosh aty, ata do vinë ti sjellin tek ti. Për shembull në Memaliaj, ai që e familja që kishte bërë investimin në Vajën e Ullirit, praktikisht kishte 400 pronar ullish që kishin pak ose shumë rrënjë, po ata tani e kishin destinacionin aty. Pra edhe zotnia këtu besoj që përfiton nga çka ka zona rreth e rrotull, sepse e kanë këtu, e kanë gati, vinë e shesin këtu, ose shkojnë ja merren atje, kështu që është zinxhir. Megjithatë janë të vlefshme patjetër. Të falenderoj. Faleminderit atëherë edhe unë. Respekt. Megjithëse zotnia kot tash unë se ti ja bën e gruaja të gjitha këto punë, këto, ky vetëm mban derën hapët dhe pret e përcjell njerëz. Do në njëri tjetër të thotë diçka? Kemi nga... Po, bjera pak është kryetari i bashkisë Kukësit këtu, ka bërë gjithë këtë rrugë për të ardhur këtu, kështu që jepja pak mikrofonin. Përshëndetje të gjithëve. Jo, më ul se si je, okay. Unë në radhë parë në emër të banorëve të qarkut Kukës, Bashkisë Kukësit, duhet të falenderoj qeverinë, kryeministrin për këtë nismë e cila përcjell në vetvete një nivel të qëndrueshëm ekonomik. Kjo paketa e maleve është e mirëpritur në Kukës, sepse gjatë kësaj periudhe kohore, 30 vjeçare në Kukës, Ka shumë të ri emigrantë që kanë pas kontakte në Londër, në Belgjikë, duan të kthehen në vendlindje, të investojnë dhe në vetvete paketa e maleve është e mirëpritur nga gjithë banorët e Kukësit. Kjo për shkak të një rrjeti zinxhir që ka të bëjë me punësimet, me zhvillimin ekonomik të zonës, me rritjen e turizmit dhe më kryesorja që do jetë gjatë kësaj periudhe 10 vjeçare e cila do të testojë bizneset e zonës, ka të bëjë me zinxhirin blegtoral bujqësor të cilat do furnizojnë këtë sipërmarrje dhe unë ju falenderoj në emër të banorëve të Kukësit. Është një paketë e cila është e mirëpritur, të rinjtë emigrantë mezi presin që të kthehen në vendlindje të investojnë në zhvillimin e turizmit, në zhvillimin e Kukësit. Faleminderit shumë. Tani, kryetar, kryetar mbetet vetëm që juve, drejtuesit e bashkive, të uleni me ato drejtoritë e planifikimit urban, të nxirrni territoret ku do përcaktoni hartat ku do hyjnë fuqi paketa dhe në bashkëpunim me ministrin t'ia përcjellin qeverisë, qeveria t'i miratojë si zona zhvillimore me përparësi ku funksionon ky ligj. Pra, ky është një ligj i posaçëm pikërisht për gjithë ata njerëz që kanë një lidhje me malet për t'ju hapë rrugën që në male të bëjnë ekonomi, të bëjnë sukses, edhe të ndihmojnë dhe Shqipërinë, sepse do jetë një gjë e madhe për Shqipërinë të ketë këto pikë, këto qeliza në të gjithë territorin, për të futur sa më shumë turist, sa më thellë territorit të vendit, se siç e patë te statistikat, të ardhurat nga të ardhurat nga turizmi kanë qenë shumë të larta dhe do vazhdojnë të rriten, por janë të ndara disproporcionalisht midis bregut të detit edhe malit. Dhe unë personalisht unë e kam bindje këtë gjë, koha do ta tregoj, përgjithsisht këto lloj llafesh më dalin, jo se hedh fall, po sepse ditë natë këtu e kam mendjen që në momentin kur malet do të zbulohen nga turistët e të gjitha kategorive, se sot janë zbulu, po janë zbulu nga ata lloj turistësh që janë me çantë në krah. Po kur zbulohen nga turistët e gjithë kategorive, do jenë miniera e vërtetë e të ardhurave të Shqipërisë. Jam i bindur 100%. Siç ka vende pa det të tjera, që mos i përmendim gjitha me radhë, që kanë turizëm malor dhe kanë të ardhura marramendëse. Por duhet t'ju japim një ofertë të diversifikuar, që dhe ai që vjen për alpinizëm e ka atë kanalin e vet, po dhe ai që vjen të rri dhe të relaksohet në një agroturizëm me gjithë ato komoditetet në mes maleve, e ka dhe ai mundësinë e vet, po edhe rezortet e skive që shpresoj vendi më i bukur edhe më i sigurt për të pasi rezort skish të super suksesshëm është Kukësi. Por aty thjesht duhet presim, në Korçë na ka ardhur një ofertë shumë e mirë, propozim shumë i mirë, me atë po merremi, po në Kukës akoma nuk kemi një propozim të qenësishëm dhe aty në Kukës mund ta bëjnë vetëm ata që janë vendas, bashkë me partnerët huaj kuptohet, po duhet patjetër të jenë dhe vendasit aty. Faleminderit kryetar. Jeve pak, deshe me fol? Deshe me marr hak, po mos Unë e di që ti i hallë me fol gruja, po e kam, jam malësorën, e kam lanë jashtë gruja. Gruja punon, ti je ul këtu, flet me mua, gruja është Po, dit, ti s'ke ardhë ditë tjera me pa mua, jam unë puna e bën qef. E herë mirë se keni ardhë gjithëve, jam kurse më njeh këtu me Gëzim Hysaj, jam një iniciator që kam ardhë me investu në këtë vend. Kur kam ardhë këtu, faktikisht shumë njerëz më kanë thënë që je budalla. Zakonisht edhe më thojnë, po unë kam ba punën Edhe mu ma kanë thonë shpesh, kështu që jemi bashkë. Unë kam ba punën teme. Pa edhe fatin që djali i fitoj do lek, më shteti, edhe unë kam ardhë dhe kam ndërtu këtu. Jam në vitin e katërt. Unë falënderim, më shumë kam kërkesa se falënderime, se jam tipi i tillë. Unë shyqyr që të takova, faktikisht për me ba një biznes me hec para e kena në dorë ne, nuk mund ta keni në dorë ju si qeveri, se këtë barakën këtë që kam këtu, jemi ne që duhet me çu përpara. Politikat ekonomike, masanej, i dini ju, edhe unë them që Shqipëria, se unë kam jetu 27 vjetë e gjysë jashtë. Politikat ekonomike në Shqipëri janë shumë favorevole, besoj. Me sa di unë, edhe me ça më kanë këshillu jashtë, para se me investu, më duket vetëm Maqedonia është ka një barrë fiskale më të lehtë Jo, se jo, ne. jo, nuk e kam atë lehtë, jo. Nëse, këtë informacion E ka pas, po nuk e kam më. Kur kam filluar, ata e kanë partë. Ne ne kanë dytë për barrë fiskale. Megjithatë unë kam ardhë, kam kena punu me restorant merret gruaja, unë merrem me ndërtimin, që mos të marrë edhe shumë kohë. Unë kishe një kërkesë. Njerëzit këtu tonë kanë ardhë, bajagi. Gjatë verës, unë kam punu, jam kanë plot. Sa që të them, unë kam 19 dhoma të faturume, kam gjatë vitit të kalum 116.000 euro vetëm me 19 dhoma. Vitit të kalum, ku pjesa ma madhe është bë në verë. Se gjatë dimrit vjen ai fije ma kështu. Tashti unë për me flas për një, unë bëj interesat e mia. Gjithkush duhet me bë të vetat. Unë me desht me punu dimrit, këtu unë duhet me pas akses në liqen. Të ligjërum. Se turizmi gjithë e pëlqen liqenin. Jemi në breg, një mbështetje për unë e kam ka qenë një vi këtu, e kam zgjeru edhe me ndihmën e bashkisë zotit Tonin, nuk e mohoj, por turistat e kërkojnë, me jo me kanoe, jo me dal, jo me pas një skaf me nxjerrë njerëzit me bë një xhiro, se është pjesë shumë e madhe. Me fjalë, është diçka që në botë. Po çfarë po çfarë pengesa ke? Pengesë unë kam këtë vim, gjatë di, uji këtu lëviz. Dimër e verë këtu ka shumë disnivel. Si mjet e kena të thellu me bashkinë. Por gjatë dimrit kjo mbyllet, se dallga uji këtu vjen, se Po çfarë të bëjmë ne? Çfarë do të bëjmë ne më? Me ba, unë kishe Ja se sqarove me grurë, më Jam asë shpresë asë gjë. Ti dike qa, qa do të dike si për shembull, jo, e di si bëhet, se unë teknik ndërtimit. Po, po, më thuj. Du një mbështetje me partneritet, me bashkëpunim, investimit mia tujat, që të bëhet diçka për gjithë. Një mol. Një mol. Okej, kuptova. Se është, për shembull, ke, jo, jo, shkretin, të kam thonë dhe herë tjera, unë s'mu rri pa i thonë. Tonini thot, inshallah po kap ti në mbështetje nga qeveria, se për ne thot thue, thue, se ka hall, Tonini ka hall në vetë. Jo, pse vje marrë, unë s'jam ty, Jo, mo, marrë. s'jam ty kërku gja, unë kam investu lek të familjes tu. Unë tash i kërkoj një akses në liqen se është mirë në gjithëve. Për shembull, pse më unë kam planifiku me blej një skaf nga këto me dy kështu për pasagjer, pse mos ta baj unë një, ta vej një skaf të emin privat, tu me i marrë prej këtu të ura buzë dy herë ditë, me i pru me vu një bilet simbolik ose hiç, edhe tjetëri kur vinë tu unë e fitoj lek se ka me hongër buk, edhe është e bukur, ne mund shkojmë anej, ata mund vinë te një turist e ka një jo, kjo, ky liqeni është pasuri e rrallë. Po kemi fillu, pra, kemi fillu ta përdorim liqenin, se ishte i papërdorur, tash kemi fillu me Po. edhe molin e ri e pash, sot e pash molin e ri që është bë, domethënë edhe këtë molin këtu, Tonin, mos më shif mu. Unë, me çfarë është e vërtetë, unë jam marrë me këtë punë, po jo se ta kam kërku ty, po Po pra se ti rri pret ma kërkoj gruaja Gëzimit, po. Do ta bëj, do ta bëj. Është e bëme kjo, do ta zgjidhim. Po ka dhe një gjë tjetër që unë besoj, duke pas parasysh çfarë kanë ata që bëjnë sukses në turizëm në dimër, ka dhe një element tjetër që duhet me pas parasysh që ka shumë potencial, që është turizmi i, si i thonë shqip, wellness, që është turizmi i fizioterapisë, i shëndetit, i masazheve. Për shembull, ti Unë i kam projekt. Ytbi po, Ytbir me siguri ka plot njohje me fizioterapista edhe për rikuperim të sportistëve të dëmtuar, edhe për njerëz që vijnë për t'u rikuperuar, domethënë ajo është një zonë e industrisë që po merr gjithmonë e më shumë, gjithmonë e më shumë hov. Madje pash disa materiale nga një konferencë e madhe që ishte bë e hotelerisë edhe kanë fillu hotelet me pesye të fusin komponentin e analizave mjekësore, e këtyre formulave të pastrimit gjakut e tjerë e tjerë. Kështu që duhet pa kjo, në dimër një komponent shëndeti e bën shumë atraktive një zonë si kjo ose çdo lloj zone malore. Unë të projekti parë kam një spa shumë modern. Hajde se flasim më mbrapa, se jemi live. Si doni. Ah, si dion të punë. Live, je live. Shumë faleminderit. Shtëpia e gjyshit është harruar? Aty ku ke kujtimet më të bukura, ajri i pastër, bari i njom, kërcitja e zjarrit. E ke menduar ndonjëherë se kjo tokë mund të bëhet mundësia jote e artë? Ktheje në një bujtinë që mirëpret vizitor. Hap një agroturizëm ku tradita takohet me të ardhmen. Krijo një qendër aktivitetesh malore dhe sportive. Me paketën e maleve ti nuk je vetëm. Procedura të thjeshtuara pronësie dhe ndërtimi. Lehtësira fiskale për investimet malore. Turizëm gjithë sezonal dhe zhvillim ekonomik. Kthimi diasporës. Paketa e maleve është ura që lidh të drejtën zakonore me pronësinë e ligjshme dhe të investueshme. Nga tokat e të parëve në biznesin tënd të së ardhmes. Puno dhe jeto aty ku ke zemrën.